menduar se mund të jetë të dobishme për një grup studentësh ose grup të rinësh të cilët janë në formim e sipër, do të thotë për të arritur për të bërë një punim të tillë që me njohjen e zyres Guinness World Records për masa botërore është një udhë e cila është dashur të kalohet më parë. Në Borri ka qenë rrugica mbushur plot e përplot me boça. Një rrugicë e përbërë nga pishat dhe ju dini se boçat zakonisht uhen me shkelma ose shkelen sepse krijojnë zhurmë kënaqshme ose maksimumit njerëzit e marrin dhe i hudhin në zjarr si lanë djegëse. Fillovat pastaj për të përgatitur fushat që të bënin aktivitetet me fëmijë, kishte atë shumë boca, sa thash, si pata thënë për goca, s'di çka mund të bëhen se gocat janë pak më të bukura me nuanca, kanë më shumë mundësi. Çka mund të bëhen këto nuk e di, por do t'i lë anash. Për 4 vite kemi mbledh boca në Borrin tonë me animatorët të rinj vullnetar, 2 prej cilëve kanë këtu. Gjergje Mini dhe Jezuela Mui, që i kam sjellur si përfaqësues të rinjve që më kanë ndihmuar, 114 të rinj kanë ndihmuar deri në momentin e fillimit të vendosjes. Punën para përgatitore. Për 4 vite gjatë verës kemi mbledh boça dhe kemi bërë rreth 90 thas të mëdhenj 120 kilesh, ose litash në duket marrën ato të mbeturinave, të cilët i kemi vendosur dhe kemi ruajtur. Vazhdimisht, u shkishte guximin, më thoshte, kush jo, e mendonte pas ma thoshte, çfarë do bëjmë me gjitha këto boça? Çfarë na ke zënë dande me gjitha këto boça? Ju kam kërkuar vetëm një gjë. Durim dhe keni besim. I kam pyetur para 2 javësh, po të rinj të zgjallar, kam thënë, pse keni mbledh boça, por ju nuk e dini se çfarë do bëjmë me to. Sa ata nuk e dini. Ata kanë mbledh boça sepse unë ja kam kërkuar. Kanë pas besim te edukatori. Dhe edukatori mund të edukojë, të nxjisë në jetën e një të riu një ndryshim të madh, nëse ai ka besim. Se nëse ai nuk ka besim, është e pamundur ta edukosh dikë. Prandaj ju edukator të dashur dhe të nderuar, porositë që ndua t'ja lë është fitojeni më së pari besimin e atyre të cilët Zoti, familja, populli, shoqëria ja dërgon për edukim. Dhe i kam marrë boçat dhe i kam mbledh. Pas i kam mbledh, këtë vit kam dashur ta bëj këtë mozaik për përcjell porosinë e dytë që është ndoshta më e veçantë. Dëgjoni, në Kosovë, që nga viti 2003, e këtej ka shkuar duke u filluar një ndjenjë shumë e theksuar, e tepruar e dëshpërimit. Pse? Kjo mund të ndodhë dhe ju. Besoj se Shqipëria akoma s'është aq e theksuar, atë tepër. Sepse në Kosovë kemi jetuar, popullatata ka jetuar deri në vitet 99 vetëm një ideal për të liruar. Vetëm ideal, të bëjmë, të studiojmë, të angazhojmë, të punojmë, që ta luftojmë armikun, thojza, Serbin këtë rast. Kur është liruar Kosova në vitin 2000, njerëzit kanë filluar të binë dalë nga dalë në një krizë ekzistenciale. S'kan ditë më pse duhet studiojmë, pse duhet punojmë, pse duhet jenë drejt, pse duhet sakrifikojnë për tjerë. Dhe nëse ju shkoni në Kosovë, sot 99% bisedës e keni, mund të shifni këtë dhe përmes media, ankesa, vazhdueshme. Pse? S'kemi vendi varfër, s'kemi mundësi, s'mund bëjmë, ne duam, por si kemi kushtet. Është ky punim me këto boça, mos kishte asnjë porosi tjetër, mendoj se kjo do të ishte mjaftëueshme, por do thënë të rinjve, veçanërisht të rinjve, sepse unë me të rinj punoj veçanërisht. Prandaj jeni pjesa e parapëlqyer e punës time dhe tonë. Kam dashur të them këtë, dëgjoni. Nuk duhet të humbim kohën duke ankuar për gjërat që nuk i kemi. Duhet të mësohem të vlerësojmë atë pak që kemi. Sado pak, sado e vogël. Ja, shumë një sa vogël është. Dhe sa do që t'jetë pa vlerë, çfarë vlerë mund t'ketë? Edhe nëse është e vogël dhe pa vlerë, e bërë me dashuri, me durim, dhe me bashkëpunim me tjerët, me dashuri, me durim dhe me bashkëpunim me tjerët, një gjë e vogël dhe pa vlerë, mund të bëhet një gjë
të madhe, më madhe në botë dhe me shumë vlerë, shpresoj që ata që e shohin ta njohin dhe. Unë mendoj se kush do të punoj, e shpik punën edhe me goça. Unë mendoj se nuk kemi në gjendje të mirë, që mos mendoni kush se unë jam duke thënë se jemi shumë mirë. Ne jemi shumë larg nga ajo që duhet të rrijmë. Mendoj se ajo të cilën ne i shbashtim investojmë më shumë kohë, pasion, dashuri dhe mendje, është edukimi. Çka më ka shtyr për t'ja paraqit, për ta bërë atë foto, për t'ja paraqit këtë lugë. Më ka shtyr ora 11:30 një diele, kur mbrëmje, një mbese imja me emrin Venera, sa isha bërë me ato Nokia, pasën do Nokia të vogla, që vënë tit, si isha mësuar, i herë më hodhi, më pranoj nga zhurë, masa isha bërë me celular, dhe më shkruan një mbese imja, me cilën s'kisha pas 8 vite, s'kisha pas kontakt, që jetonë në Gjermani. Dhe, unë e kisha lënë shumë vogël. E kisha takuar kër ishte 14 vjeqe, tash ishte 23 vjeqe, kër më shkruan. 11:30 natës, e kështë gjithë numërin, s'dik mu, dhe më shkruan. Aqë, kam darë gjithmonë të bëjnë një pyetje. Pse jetojmë? Pse kemi lindë? Pse kemi ardhur këtë botë? Nuk di, më shkruan. Njëherë, e di vetëm këtë gjë se jam të rënditi zilja. Se të rënditi fakti se kush më shkrau, se kush dhe të rënditi ashtë më shumë të ashtë një pyetje tillë se me njerë u shqetësova thash, do të jetë në një moment vështirë, shkruhet. Nuk shkruhet një gjë tillë, një personi se s'ke pas 6 vite kontakt, edhe në këtë orë. Dhe ula janë 7, edhe dhash 2 përgjigje. Përgjigjen e parë, më fal, nuk di. Aso nuk e di. Por jam duke mundu të zbuloj. Kjo ishte përgjigja e parë që edhe është. Pastaj, një gjysmore ndenja, dhe duke e mbledh një histori që unë e kam dëgjuar, ja kam zbërthyer në përgjigjen e dytë që do t'ju them. Historia, të cilën e kam zbërthyer në përgjigjen e dytë, është historia e një lupe. Unë s'kam pas mundësi këtu ta vizatoj një sa më mirë vizatime, ta vizatoj me zbukurime një histori, por e kam bërë fotografi. Pietri ka qenë me mua me Endrin, me pashortin e Elës, kanë qenë në Kosovë, dhe duke e njohur historinë që ju pata treguar, e kemi bërë këtë foto me lukë që ta mbanim se kujtim. Është historia e një fëmije, i cili kujtimin e parë të jetës së vet e kishte me ullur në borën e tij, si kjo borë këto që është një tokë normale, dhe po bënte vizatime gryntën e për tokë, si s'bën plazh, por ai s'kishte plazh, kishte dhe. Dhe bënte gropa, por ju dini se kur punohet në tokë, e kuptoni se bëjë ju gocat e kuptoni shumë mirë, kjo zë sa probleme t'ju qesën për manikyrë. Dhe, në qënë se dhimin gishtat, ishtrejnë të ati fëmije, thot, po t'kisha një lukë, do t'isha i lumëtor, që të mund të bëja gropat civile. Pas pak kohë, është rastes të gjeki një lukë, dikun, ullë dhe bënd të gropat. Ishte i knaqur, por pas nacisë, prapë, një shka si shte në regullë, si shte i lumëtor. Pastaj duke parë shokë që shkojnë në shkollë, po shkojnë unë atje në shkollë, me libra, bëmë ëndzat, do jemi lumëtur. Ditë para, pastaj kur filluan të tyra, të kërëshin e problemet, ishte i knaqër. Po si ishte i lumëtur, në sen se bënd të udhtim, kërë qatë gjatë për shkuar në shkollë, tha, kur du mund të bëj bicikletën si për shokë u jemi i klasës, shkoj me bicikletë në shkollë, jo kam, do jemi i lumëtur. Në moshën 12 vjeçare, bërë i bisikletën, shkonte me bisikletën në shkollë, i knaqër, po jo i lumëtur, dhe kështu vazhdoj. Deri kur vazhdoj? Kush e din? Teqa. Sa të shpruose. Vazhdoj deri me datën 5 shkurt vitit 2014. Duke thënë të njëjtën gjë, njëjtën u borë se se shifni aty, jo me atë moshë që e ka,
Asmeat Lug, i njëjti person, shkon në Tiranë, në Universitetin Vitrina, dhe ju flet në zanëzve për t'ja përcjell këtë porosi. Kjo shakë. Dhe cila është porosia? T'jesh i lumtur, t'jesh i kënaqur, janë shumë gjëra të ndryshme. Shumë gjëra na japin kënaqësi në jetë. Por lumturi, pak gjëra. Une i kam shkruar Venerës. Besa ime dashur. Mendoj se ekzistojmë, për aq që kam zbuluar, nuk e di, po për aq që kam zbuluar gjërë tani, dhe jam akoma i bindur, që atëherë, mendoj se ekzistojmë për një arsye, për çan të lumtur. Njëri është i prirë, gjithçka që bën, dhe dije se pa vedije e bën, se mendon të bëjë më i lumtur. Por, mendoj se lumturia, i kam shkruar asaj, e po jo them juve, mendoj se lumturia mund të arrihet vetëm është ai treni, ne jemi ai treni, që për të arritur cakun, stacioni lumturisë duhet të udhtojmë në 2 binare. Ta zbulojmë se jemi të dashur, ta kuptojmë se dikush në do, dhe njëkohësisht, jo më vonë, por njëkohësisht të duam, me gjithë qenien tonë, gjithë kënd, gjithë shka që na veten. Mendoj se vetëm duke zbuluar se jemi dashur, duke marrë dashuri dhe duke dhuruar dashuri, mendoj se vetëm kjo është rruga që mund të shkojmë te stacioni i lumturisë. Këtë kam shkuar Venerës, këtë jo them juve, sepse punimi i mozaikut të vlerave për mua është porosia e fundit e kryesore. Gjitha punë që kam bërë, do doja që ju vetëm këtë ta mbani mend. Nga ana ime personale. Dhe është kjo, gjitha e punë që kam bërë, është fryt i 2 dashurive. Dashurisë parë që unë kam për Zotin, për të rinjtë të Xhilanit, se të akoma se kanë kuptuar sa duhet, por herë ta vonë të kuptojnë, për gjithë popullin e Kosovës, e gjithë njerëzit që kanë takuar deri tani. Dhe fryti i dytë i kësaj pune është dashuria, të cilën e kam për këta, nuk vjen nga të koti, por unë këtë e kam sepse ndjehemi i dashur pafundësisht nga Zoti. Andaj, këtë dashuri që unë ndjej nga Zoti, që për mua nuk është dashuri e madhe, dashuria e madhe është dashuria nënës. Dashuria shumë e madhe është dashuria e dashur. Dashuria jashtëzakonisht e madhe është dashuria e heronëve, e martirëve. Atëherë Zoti cimbeti, unë mozaikun aty kemi vendosur, ishte të vetës kemi parë, në mozaikun Tiranë kemi vendosur, unë kam zbërthyer këtë me 7 iniciale. D, E, Z, N, T, E, M. Gjithë ajo që kam bërë dhe bëj, është, sepse dua të jem dëshmitar se dashuria e Zotit është tepër e madhe. E shpresoj që kushdo që ta shoh, ju këtu, ta merrni këtë qenë edhe për t'ju gëzuar se sido që t'jetë puna, gjithmonë e kemi dikën që në bën, e une, puna ime, nuk është tjetër vetëm një dëshirë për t'ju transmetuar e dashuri. Faleminderit. Të gjithë ato çfarë tha, të nderuar e respektuar liku që kemi sot të pranishëm, në një farë mënyrë kanë vlera të jashtëzakonshme për nxënësit, për studentët që janë këtu edhe për mua si pedagog.